Është kënaqësi shumë e madhe që t'ju mirëpresim. Për të katërtin vit radhazi keni qëndruar besnik të fakulteteve tona, me qëllim për të orientuar sa më mirë këshillimin e karrierës së studentëve tanë dhe lidhje sa më të mirë të teorisë me praktikën. Sot jemi në Panairin e Punës dhe studentë të ndryshëm kanë treguar interes për të marrë pjesë në Fundjavën Ndryshe si vullnetar. Gjithë dita jonë ka kaluar shumë bukur, me interes të plot nga studentët për të bërë një pjesë e rëndësishme e Fundjavës Ndryshe. Ky panair është, mendoj që është një mundësi shumë e mirë për të krijuar një pikë kontakti mes bizneseve, mes studentëve dhe universitetit, fakulteteve, Fakultetit të Histori Filologjisë dhe Fakultetit të Gjuhëve të Huaja. Falenderojmë Fundjavën Ndryshe për bashkëpunimin në vitin e dytë radhazi me Panairin e Punës në Fakultetin e Histori Filologjisë dhe Fakultetin e Gjuhëve të Huaja, në mënyrë për të promovuar punën vullnetare tek studentët si një nga shërbimet më të mira për komunitetin tonë.